Good morning. Tash, mirëmëngjes. Jam zgjuar me kohë, po që shikoni me këtë kohë kaq nuk e di. Dhe me qukat e mia që unë i dashuroj qukat, kështu që është aplikacioni Snapit, nuk është se ka bëj qukë e tjerë tjerë. Kam lyer pak buzët me shkëlqyes, gjë që kam bërë gjithmonë që në 9 vjeçare ta përcaktojmë këtë gjë. Kam vendosur pa korektor dhe kam lyer qerpikat. Okej. Okay. Kalojmë në fazën tjetër që desha të flisja. Kot. Si ka mundësi se po shikosh në pasqyrë sot dhe e pash veten që ishte shumë e bardhë. Dhe duke menduar që të gjitha këngët që bëhen bën choco o femna, do me thënë që femra çokoladë tjerë tjerë. Mirë, që të bëjmë tani që është dimër, nga punët e shumë ta nuk mund të lëzotojmë do të në vendet të nëzeta që të bëjmë i ngjyrë koko. A na bën ndo kush ndo një këngë me jo qumësht, jo pana montata. Gjëret të tila, më kuptonë që më shpanda, në i gjë, në sled. Gjëret të tila, që të pak të në ta vendosim këngën edhe ta lidi me vetën. Personalisht unë, po që nejse, kush ka më shirë, diçka e tillë. Mua pëlqen se jam më shumë se pande, por gjithsesi aty pana. Me që e urreni si ja unë nga kizë. Po në fakt nuk e duhet vare. Nuk e duhet hiç. Shkoni punën tuaj. Shkoni punën tuaj se ti vjen ashtu vet. Jo, normalisht që kjo nuk bën pun. Jo. Asum vet nuk dua që të shof vetëm unë punën time. Edhe ju jeni me mua. Okej. Okay. Së fundmi dua të falenderoj një person që më ka bërë dhuratë këto syset. Faleminderit shumë. Nuk do ta përmend me emër, por faleminderit. Më duket sikur mendojnë të tjerët më shumë për mua sesa unë për veten. Nëse të njëjtën gjë bëj dhe unë, po hajt më. Unë për tjerë, tjerë për mua. Më pëlqen pak të në kylloj kombinimi, që ka njerës që mendojnë për ty. Ju du fort. Gjusën për bëj, nga gjusën atjetër, ma, në fresil. Dhe thonë pastaj, jepi makinës, jepi makinës. Ku me i dhenë makinës? Ku? Jemi blokuar nga të gjitha anët. Ku me i dhenë makinës? Ika, zbrita.